Känns som att du bara kör styr. Zjedna mleko, mam. Czemu, że nie idę do kotu, bo to jest fajnie? Niestety. Bo nie miałem tygiel na szybko, gdzie się nie mogło. Tygiel, bo tygiel. A ty musiałem ci wracać. Gdzie w sudzie. Jeszcze miałem pomoc na prezydenty, i się na kampionie budu ze sztank. Bo się dla swoją, gdzie mam papun. Drugi dłoń jeździć, się ponoję. Który dłoń wytrzał, swoja sewania. Ali pe shqipëritë, se është të vitur sot para kryeministrit Meta dhe ministrit Rama. Dy ditë para nisjes për në Sydney, ku Sudi do të ngrejë shtangën e loret olimpike do të përfaqësojë Shqipërinë, ai sot ndjej sigurt në fitore. Tre herë ka ngritur shtangën sot Sudi duke i afruar shumë dhe peshës 170 kg që mbat rekordin deri tanishëm. Ekipi shqiptar që do të marrë pjesë në loret olimpike është i përbërë nga kampion të vërtet dhe që të gjithë pretendojnë për medalje. Vetë kryeministri Meta, si një ish sportisti peshngritës, është interesuar emocionalisht për gjendjen e kampionit shqiptar Ilir Suli dhe i ka rikonfirmuar edhe një herë trajnerit të tij ndihmën dhe mbështetjen e shtetit që për këtë kampion dhe shpërblimin e tyre në rast fitore, pasi fitoria e tyre sipas Metës është dhe e Shqipërisë.